Do dalim pak tek opozita, të cilës duket se tashmë i ka ardhur goja pas një heshtje të gjatë. Opozita në Kosovë. Cila opozita? Po opozita në Kosovë. Pse? Kosova nuk ka opozitë, sepse reagon pasi të reagon ambasadori amerikan. Shi çfarë opozite ne kemi? Domthonë opozita jonë i fërkon duar që ndoshta komuniteti ndërkombëtar do ta rrëzojë kurtë dhe këta do të vijnë në pushtet. Po e provuan një herë kët, e provuan, erzuan dhe pastaj do. Pikërisht për këtë po flas. Sepse dy prej kryetarëve të komunave janë të Partisë Demokratike të Kosovës. Pse nuk e tregon ajo vullnetin e parë duke i tërhequr, duke i detyruar ata të japin dorëheqje dhe të shkojnë në zgjedhje atë që po kërkon komuniteti ndërkombëtar? Meqense Albin Kurti nuk dëgjon as partnerët, as faktorin ndërkombëtar, siç pretendon opozita të bëjnë këtë aktin e parë. Apo të dy palët janë tashmë duke kalkuluar vota? Realisht PDK-ja Esmeralda u tregua e dëgjushme, sepse në parim zoti Huvenjer nuk ju kërkoi dërheqjen kryetarëve. Gjithçka që kërkoi zoti Huvenjer nga kryetarët e rinj ishte që të shkonin dhe ta kryenin detyrën nga po duke qenë se tani kërkojnë dërheqje. PDK-ja ishte e dëgjushme në këtë drejtim.